Zhvillimi i infrastrukturës në zonat rurale është cilësuar si nevojë emergjente nga Ministria e Turizmit Eglantina Gjermeni, ndërsa cilësoi arritje ndryshimi në kodin zgjedhor dhe theksoi se me projektet e USAID dhe fondit të zhvillimit të rajoneve do të mbështesë 61 bashki të reja për hartimin e planave vendore. Qofse vërtet, pran zonave turistike ka ndërtime paleje të cilat janë në kundërshtim me ligjin, përveç se janë pale, ato do të prishen për të krijuar hapësirë zhvillimit të turizmit në këtë zona, për të krijuar hapësira publike për qytetarët. Qofse vërtet janë në proces legalizimi, do të trajtohen rast pas rasti në bazë edhe të specifikave që kanë këto ndërtesa apo zonave ku ato ndodhen. Ndërkohë që të gjitha proceset apo projektet e reja që do të kenë njësi vendore, si domos edhe me realizimin e reformës territoriale, do të gjenë mbështetje nga fondi zhvillimit të rajoneve. Ministri e Gjermeni zhvilloj një leksion të hapur në Universitetin e Elbasanit Aleksandr Gjuvani me temë urbanizimi dhe kohezioni social, ku theksoj se një nga sfidat e qeveris është rigjenerimi totali të gjithë territorit të vendit.